Ama shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Koshia Show. Faleminderit publikut që tashmë gjithmonë i kemi prezant. Faleminderit edhe për shikimet e juve që i bëni në rrjetet tona sociale. Por faleminderit edhe atyre që e mundsojnë realizimin e këtij emisioni dhe na sjellin do javë. Është uji si bura. Një shishe uji si bura është një hap drejt jetës së shëndetshme, është prodhim vendor. Faleminderit shumë uji si bura që gjithmonë na shoqëron. Në këtë ditë agjerimi dhe Ramazani është ma lehtë me prish me iftarin me ujë si bura. Faleminderit shumë. Është pija jo vetëm pija freskuese dhe lëngje, por është pija dhe shëruese, Aronia, ku pronore Sad Berisha nuk ka vetëm me fabrikë për ka dhe me i bë mirë njerëzve, me ndihmë prej smundjeve, sepse gjithë ju që e dini vetit shëruese të Aronies, përse e dini se bën mrekulli. Faleminderit shumë. Është Kopje Computer Center Kosova, që gjithmonë ka oferta të mira për laptopa edhe kompjutera që ju duhen. Tashmë e ka në zbritje edhe në ofertë e ka një laptop edhe një kompjuter gaming. Mundi me shku me pa në Instagram, si dhe me lokale gjendet fizikisht këtu te stacioni autobusëve në Prishtinë. Shikues të dashur, nuk po humbi kohë, radha i vjen me njerë musafirit, sonte kemi vërtet një musafir shumë special. Është special sepse ai vjen për herë të parë në një studio televizive, nëse s'gaboj, në një show televiziv në Kosovë. Është figurë dhe personalitet shumë i njohur, edhe i dashur për publikun shqiptar, anë kanë ku ka shqiptar në botë, është kryetari i partisë Lëvizja Dheu, është njeriu që nuk priton dhe guxon me thonë atë që e mendon, njihet për deklaratat e tij bombastike. Me neve sonte zotëri Krishnik Osmani e ftoi me pak dora trokitje. Krishnik, faleminderit shumë që erdhe, më ke nderuar shumë. Përshëndetje. Faleminderit shumë, respekt, faleminderit shumë. Edhe kështu me 700 ke Krishnik. Po. Sikur ju. Ta pas kanë qillu me emër. Jemi Krishnik, do me thonë i madh. Jemi racë e bëshme. No. Edhe këne edhe ma ta në kufi. Ma ata që jam mësujnë Krishnikin nuk e pas kanë edhe bash letë. Shumë habide që qeke i madh jo vetëm me kokë, po edhe me trup, me shtatë. Faleminderit shumë që erdhe. Kënaqësia është e ime. Inshallah nuk e ki mendjen të shiki trupin. Nuk e di, jo. Me në madh inshallah si. Jo, përpiqem të jem modest. Faleminderit shumë që erdhe, më ke nderuar shumë. Fakti që jam këtu ke ty, me të parën ftesë, është besoj tregus modesti. Shumë faleminderit. E vlerësoj shumë. Kënaqësia është e ime. Çka po ndodh se ti ki do deklarata unë ndjeki jam shikuar se ju ti rregullt e emisionet tua që i bën në atë zyrën gjeopolitike të juën, çka po ndodh realisht në botë? Në war roomin tim. Në war roomin tim. Në dhomën e luftës. Në dhomën e luftës. Sepse aty ka jo të luftës, ta themi gjeopolitikës më shumë. Jo, po ka dhe helmet aty, ka dhe raketa F-35, ka dhe hartë bote. Ka dhe hartë bote. Në fakt ajo që po ndodh sot në botë, pra. Është e vërtetë. Çfarë po ndodh? Bota është në momentin më të rëndësishëm. Është në periudhë të transferimit nga një rend botëror në një rend tjetër. Kam 4 vite që e kam njoftuar këtë, edhe në rrjetet e mia sociale, edhe ke kanalin në YouTube, e kam folur vazhdimisht. Bota po kalon një nga momentet më të rëndësishme. Është momenti kur kalohet nga një rend botëror dhe në një rend tjetër. Rendi i vjetër ka vdekur tashmë, po ndërtohet një rend i ri botëror i cili do të shoqërohet me një fazë tranzicioni për disa vite luftë në të gjithë botën, derisa të kemi një bord drejtues të ri të botës, pasi të merren vesh amerikanët me kinezët. Me kinezët, jo me rusët. Me kinezët, rusët nuk janë fare tek llogaritë amerikane. Po unë kam po shumë deklarata bombastike ki, domethënë çdo video jutja është titull në vete. Po njëra që kam ka bu përshtypje është se keni thonë po përgatitet shitja e Shqipërisë dhe Kosovës. Në Rogozat, çfarë diçka ke thonë? Në fakt, këto janë deklaratat të cilat kanë synim të mobilizojnë popullin shqiptar. Jemi një popull i vogël, jemi një popull historikisht i komplotuar. Nuk e kemi largët kujtesën kur ne na ndan bashk, kur vendosën kufi, kur unë nuk duhet vija në shtetin e Kosovës, unë duhet vija në krahinën e Kosovës. Unë duhet si të shkojnë në Labëri, si të shkojnë në Korçë, në Gjirokastër, në Sarandë, duhet isha në krahinën e Kosovës, por historia ndodhi. Dhe historia nuk më shiron. Ne jemi në botën kur do të riformatohet planeti, do të riformatohet lindja mesme, do të shkepen hartat, do grisen hartat shumë botës, do ketë luftra të gjata, fillojnë luftën në lindjen e mesme, jemi në zemër të luftës 3 botërore. Kush po pretendon me shit Kosovën dhe Shqipërisë sipas juve? Ata të cilët nuk e kanë marrë pushtetin nga populli shqiptar.
politikanët e Shqipërisë dhe përgjithsisht establishmenti mediatik, kulturor, që formson proceset e të menduarit dhe proceset e mendimit politik të shqiptarët, në tërësinë e tyre janë elitat paprodhuara nga Shqipëria. Kur themi establishmenti politik, i nderuar, a e ki fjalën edhe për kryeministrin Kurti edhe kryeministrin Rama, se këta janë aktualisht në pushtet? Në përgjithësi, unë jam i prirur të bëj një dallim ndërmjet establishmentit politik në Kosovë dhe në Shqipëri. Një, për arsye të pozicionit tim politik, unë qëndroj, kam këndvështrim tjetër për atë që ndodh në Shqipëri, dhe kam këndvështrim tjetër dhe lexim tjetër për atë që ndodh në Kosovë. Për arsye se tentoj në emër të vëllazërisë me gjithë vëllezërit e mi në Kosovë, tentoj dhe bëj paktën përpjekje të mëdha që të jem i barazlarguar nga të gjithë dhe të jem një kritik ose këshillues dashamirës në distancë. E di që në Kosovë më dëgjojnë shumë, pra e shohin dritaren time, dikush mëson për Kreshnikut, apo dikush thotë Kreshniku nuk është mirë nga mendja, sepse nuk po e kuptojmë, shumë fort flet, shumë ashtu. Unë mendoj që shqiptarët nuk kanë kohë. Jemi në një udhkryq historik të cilin duhet ta kuptojmë mirë, duhet ta ndjejmë fort dhe duhet të barrikadojmë të gjithë së bashku Shqipëri-Kosovë, momentin gjeopolitik në një rajon ballkanik ku ne fatkeqësisht vazhdojmë të jemi të rrethuar nga fqinj që nuk na duan të mirën, as ne në Shqipëri, as ju këtu në Kosovë. Për këtë arsye, unë përpiqem të ta ngacmoj çdo natë nervin shqiptar, duke bashkëlidhur atë me nervin dardan kosovar, i cili është një lloj garancie kombëtare për përpjekjet tona. Garancia vjen nga Kosova me dashni për Shqipërinë, miksohet me këndvështrimin ton të Tiranës dhe bashkë barrikadojmë momentet e rrezikshme që po kalon kombi shqiptar në tërësi në këtë moment. Patjetër. Kur jemi edhe në rrezik, domethënë është buta edhe ne kur jemi në rrezik, si thuati, ka morrështu, ka duhet morrështu në këtë udhkryq kombi shqiptar, ka Izraeli, ka Irani. Nuk e di pse i referohesh Izraelit. Po çati po ndodh lufta? Izraeli nuk është pika më e madhe e gjeopolitike e botës. Bota ka sistem botëror, rend botëror të drejtuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po kur themi Izraeli, themi Amerika, se këto dy janë bashkë, apo jo? Ka njerëz që nuk janë dakord me këtë tezë. Kjo është tezë që duhet diskutuar. Po, Izraeli dhe Amerika janë bashkë, kanë interesat përbashkëta gjeostrategjike, por lufta e Iranit tregoi që nuk i kanë interesat e përbashkëta. Këtë tregon ndarja e Amerikës brenda. Pjesa më e madhe e Amerikës brenda po thonë që lufta në Iran nuk është lufta e Amerikës, nuk është lufta e amerikanëve. Është një debat që po bëhet në Amerikë, por sa i përket busullës së shqiptarëve, shqiptarët kanë një aleancë strategjike të cilën e kanë nisur me amerikanët për imin e që 90-s në konferencën e paqes me Woodrow Wilsonin, i cili ndaloi, vuri veto për mos ekzistencën e Shqipërisë, kur fuqitë e mëdha ishin mbledhur për të na coptuar dhe për të na bërë llokma. Kemi dhe investim të madh të dytë amerikan që është Kosova, veni ku ne po bëjmë sot emisione. Dhe në këtë moment, unë mendoj, jo sepse ne jemi krijesa servile që synojnë të kërkojnë lavdinë e tyre në Washington, apo të projektojnë karrierën e tyre nga lavdat e thurura ndaj Washingtonit, sepse ne shumë nga tradhtarët e Shqipërisë ja kanë bërë gjë Shqipërisë, edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, duke u veshur dhe duke u maskuar me flamur amerikan. Përse ne duhet jemi të kujdesshëm në këtë moment? Unë kam qenë i mendimit dhe e kam deklaruar vazhdimisht që busulla dhe ylli polar i shqiptarëve duhet jetë Washingtoni. Dhe dini pse. Jo sepse ne duhet kërkojmë lavdi në Washington, apo përpjekje për t'u servilosur Washingtonit, sepse shumë nga të këqijat që i kanë ndodhur Shqipërisë dhe Kosovës në 34 vitet e tranzicionit kanë qenë nga politikantë korruptuar, hajdut, anti-shqiptar, të cilët kanë patur bekimin e Washingtonit. Por, mua më trën një botë pa Amerikën, sepse ne do të shkojmë në një rend tjetër botëror, dhe si shqiptar, në një kontekst geopolitik dhe geostrategjik ballkanik, unë ende nuk e njoh ofertën e qytetërimit alternativ. Pra, ka njerëz të cilët në trojet tona
janë të bezdisur nga Amerika, janë të bezdisur nga luftrat e saj në Irak, në Afganistan, në Iran, kanë vrarë njerëz, deklaruan se kishte bombë kimike në Irak, doli që s'kishte asgjë. Deklaruam që kishim shkuam në Afganistan, bëm luftra, vram, mbështetëm Izraelin kur bëri genocid në Gaza. Problemi nuk është këtu, ne duhet ta shikojmë ftohtë historinë e lidhjeve të Amerikës me aleatët e saj në rajonet të tjera dhe kontekstin e lidhjes së Amerikës me shqiptarët këtu në rajonin e Ballkanit. Pse? Në qoftë se do të flasim se jemi duke shkuar në një botë tranzicioni, ku rendi i vjetër botror tashmë është multipolar, nuk ka më botë një drejtuar nga amerikanët, bota do drejtohet nga më shumë fuqi. Unë kam frikërat e mia, jam i hapur për të kuptuar atë që do të sjellë historia, por ne jetojmë në epokën e monstrave. Unë nuk jam i majt në bindje, por është një majtist i thekur që quhet Antonio Gramsci, politolog, dhe ka thënë periudhat e ndërmjet vdekjes së një epoke dhe lindjes së një epoke tjetër janë këto që po jetojmë. Dhe këto janë periudhat në të cilat ka vdekur epoka e vjetër, por është e pamundur të lindë epoka e re. Kjo është epoka e monstrave, ka thënë. E monstrave. Po, e përsëris, ai është një politikan, politolog, filozof, majtist, unë nuk i referohem sepse unë nuk kam bindje të majta, por i referohem në konceptin gjeopolitik, ne gjendemi pikërisht në këtë moment. Pra të pëthu që du të morë shtu ka Washingtonin, a? Absolutisht, derisa të marrim vesh cila është oferta e qytetërimit alternativ. Ne nuk mund të shkojmë, ka njerëz në trojet shqiptare sot na thonë ne do të ikim sepse Vladimir Putin është simpatik. Sepse lideri Xi Jinping është simpatik, sepse Kina ka shumë gradacela të bukura, është bërë më e bukur se New Yorku. Putini është simpatik sepse mbron familjen, sulmon agendat woke. E do fejen islame. E don po kërkon ai këshilltari vet, Aleksandr Dugini, që është projektuesi i vizionit filozofik të Putinit, ka thënë duhet një aleancë mes botës ortodokse dhe botës islame kundër botës tjetër. Problemi është pra ka një aleancë në mes dyre. Ka aleancë, po projektohet aleanca, por nuk e dim ende se si do të shkojë aleanca. E ne shqiptarët me fej ka do të me shku? Unë nuk me fen merret Hoxha Kexhamia. Unë jam kryetari një partije politike. A na bën dam neve feja, domethënë kjo aleancë ndërmjet fesë islame dhe ortodokse? Nuk na bën kurrë as si dëm s'ka për të ardhur prej fesë. Ne do të na vi dëmi prej atyre që nuk e kuptojnë fen. Dhe prej atyre që bëjnë biznes me fen. Biznes me fen. Biznes. Apo bojnë Kosovë dhe Shqipëri? Është biznesi më fitim prurës. Apo bojnë Kosovë dhe Shqipëri? Pas seksit, feja është dhe nacionalizmit, feja është nga bizneset më fitim prurëse në botë. Në gjithë botën në tërësi. Gjithë botën. Prandaj, kur s'ka për të ardhur botës keq prej fesë, as për krishterimit, as për hebraizmit, as për islamit. A është Kosova në rrezik prej Serbisë në këtë moment, në këtë momentum? Kur buhet është? Të gjithë shqiptarët, jo vetëm Serbia. Por ajo që mua më dhëm më shumë është që Kosova është në rrezik prej Serbisë, por rreziku serbi vjen nga Tirana. Pse prej kuj? Tentativat nga Tirana për të goditur Kosovën pas shpinë kanë qenë herë pas hershme. Prej kujt? Prej klasës politike në Shqipëri. Kush është klasa politike? 13 vitet e fundit ka qenë kryeminist Rama. Domethënë ka dashur me vendos tika pas shpinën e Kosovës? Nuk e di, unë nuk e paragjykoj, unë e kam kundërshtar politik Edi Ramën, por të gjitha nismat që ka bërë, nga Ballkani hapur, ideja për shkëmbim territorësh, gjykata speciale, erdhi me helikopter këtu, i tha Hashim Thaçi të votojë gjykatën speciale, mbështeti i bëri presion, gjithë deputetëve votoni gjykatën speciale, del tani thot do mbrojmë Hashim Thaçin. Ishte edhe në Serbi. Tha Kosova shteti i pavarur. Bëri dhe shkrim me Aleksandr Vučićin në Frankfurt Allgemeine Zeitung para pak ditësh, solli një ofertë për Gjermaninë nga Ballkani, ofertë e Tiranës dhe e Beogradit, ofertë dyshe e Ramës dhe Vučićit për europianët që shikonin na gjeni një integrim të nivelit të dytë. Pra roje ke dera Europës. Për të konfiguruar një Ballkan të drejtuar nga dyshja Rama Vučić dhe kjo nuk është e shëndetshme për Kosovën. Ndërkohë Edi Rama vizitoi Izraelin, e kemi pa na, u pret mirë. Në Izrael ka shkuar, e kam përsëritur vazhdimisht, ka shkuar sepse
Edi Rama e din se sa e afërt është administrata e Donald Trumpit me qeverinë e Benjamin Netanyahus apo me djathtën e Netanyahus. Itinerari i tij ishte i qartë, e nisi me Mohammed bin Zayedin e Emirateve të Bashkuara Arabe, një nga aleatët e mëdhej të Izraelit në linjën e mesme, i cili po bëhet pjesë e aksit New Delhi. New Delhi, Dubai, Tel Aviv është aksi amerikano-izraelit i cili synon të rivalizoj iniciativën kineze Road and Belt Initiative. Ndaj, Rama ka një projekcion të qartë, tashmë që është duke perënduar ylli i tij politik në Ballkan, mendon që në këtë epokë të re duhet të ngjitet në barkën e Izraelit për të mbajtur veten e tij politikisht në Washington, dhe mbase ka kuptuar që amerikanët kanë nevojë ta rikthejnë Hashim Thacin në Kosovë dhe po ngjitet tek barka e Thacit. Po në fakt është ai që erdhi me helikopter në Kosovë dhe i bindi Thacin me çdo kusht votoi gjykatës speciale. Që domethënë ti po domethënë me nën Rama po projekton. Rama e ka projektuar që ti ai po projekton të ardhmen e tij politike dhe në kurrizë të Thacit? Trajektoria jo në kurrizë të Thacit. Ai mund ta bëjë këtë në kurrizë të kujt do. Por ai mund të bëjë një lexim momental që ndoshta amerikanët kanë nevojë ta rikthejnë Thacin si lojtar. Dhe ti mendon që do ta rikthejnë? Unë nuk e di se çfarë do të bëjnë, por deklaratat e Wesley Clarkut, James Robin, deklaratat e forta të amerikanëve në Hag, tregojnë që Washingtoni nuk do ta lëshojë UÇK-n, simbolikën e UÇK-s. Sa i përket daljes së 4 liderëve të UÇK-s, zoti Selimi, Thaçi, Krasniqi, Veseli, unë mendoj që është vendim politik, nuk është vendim penal, nuk ka lidhje, dhe këtu do të shohim cila do të jetë trajektoria e Washingtonit në botën e re që po lind. Në qoftë se do të lejohet të masakrohen krerët e UÇK-s, Amerika e Donald Trumpit do të humbas një betejë të fortë me establishmentin e majtë në Europë, dhe ky do të jetë një mesazh i fortë për Amerikën. Dhe çështja që duhet kuptojmë ne shqiptarët sot dhe që duhet jemi të kujdesshëm është se nuk kemi më një Amerikë. Kemi 2 Amerikë. Rama e ka kuptuar këtë, dhe nga Amerika e George Sorosit dhe Alex Sorosit, me të cilin ai projektonte të ardhmen e Ballkanit tek zyrat e Vučićit në Beograd, ai po tenton të vrapojë tashmë tek zyrat që e çojnë tek Donald Trumpi, për cilin ai kishte thënë se është turpi i njerëzimit. Trumpi është pro lirimit të Hashim Thacit, sigurisht. Besoj po, patjetër. Edhe unë mendoj që ashtu. Llogaritë e Amerikës së Majtë me të djathtën nuk besoj që ata do të lejojnë të thyhet UÇK-ja, sepse thyhet automatikisht Wesley Clark, dhe Wesley Clark nuk është. Thyhet Wesley Clark, thyhet NATO, thyhet pavarësia e Kosovës. E sjell Wesley Clarkun jo pa qëllim. Jo pa qëllim. Jo pa qëllim, sepse është peshë shumë e rëndë. Ose kemi pas të njerëz studentime që kanë thonë Wesley Clark i ka marrë pjesë si dëshmitar brez për parë, unë se besoj këtë gjë. Unë nuk jam humorist, unë jam geopolitikar. Tani më duhet besoj. Mund ta cekësh, por thonë pak më herët që unë më duhet ju them dhe unë për çfarë kam marrë këty. Po, e vërtet. Nuk jam humorist. Po. Ata që kanë thonë kështu kanë qenë humorist. Mund të thonë shumë shka, ka shumë emisione që bëjnë humor. Kush është prej tyre? Nuk kam, nuk prek. Tha pak më herët që nuk e mbështet lëvizjen majtiste, ndërkohë nuk jam i ideologjisë, jam ideal. Ndërkohë Albin Kurti është i ideologjisë majtiste, ti nuk takoj me Albin Kurtin në asnjë pjesë të marksizmit, të leninizmit. Por në aspektin politik ki respekt për to. Mua më ka Albini dhe çdo kosovar, edhe ti, ju. Unë jam ushtari juaj, për sa kohë ju punoni për Shqipërinë. Ti ke vënat e flamurin aty, keni dhe i flamur verdhe blu këtu, i respektojnë për nevojat konjunkturale të lojës globale, ti e moderatori e gazetar provokon, man qëndrim me atë, unë jam ushtar i çdo kujt në Kosovë që lufton për Shqipërinë e për Kosovë. Krejt jam çashtu. Bukur shumë. Prandaj, unë kam qenë edhe shumë kritik i ashpër i zotit Kurti, dhe më kanë shpërlar ata të vetëvendosjes, se ata funksionojnë me bilbil. O do ta masakrojmë këtë, fillojnë gjithë. Ose do ta lëvdojmë këtë, edhe hudhen gjithë, sepse janë rresh për një. Albin Kurti do të ketë gjithë suportin tonë për sa kohë. Çon
zbaton rendin në veri, ndalon grupe terroriste, për sa kohë ndalon zajednicën dhe projektin Republika Srpska në zemër të Kosovës, dhe për sa kohë qëndron brenda parimeve. Ndahemi pastaj ideologjikisht për sa i përket doktrinës politike, kjo është pjesë tjetër që... Po për Dejona Mihajli, çka mendon që është në partitë... Cila është kjo zonja? Dejona Mihajli është... Zonja që mban lidhjet me Greqinë e kjo fjalë. Nuk e di, unë jo, më flitet Kosovë gjithandaj kështu siç thotë, po ajo ka pozitë shumë të lartë në televizion vetëvendosje. Duhet kemi parasysh diçka, dashur. Greqia nuk është armike e shqiptarëve. Greqia është një shtet fqinj me të cilin ne duhet kemi marrëdhënie të shkëlqyera, dhe me çdo fqinj ne duhet kemi marrëdhënie të shkëlqyera. Ne nuk kemi marrëdhënie të mira me psikopetërit e Greqisë, me ata që shohin ëndra me asociacion të komunave greke në jug të Shqipërisë, me ata që shpikin varreza greke në jug të Shqipërisë, aty ku nuk ka grek, me ata që duan Vojvodopir, ata që kanë pretendime. Për ndryshe, kalohet bukur në darkat dhe në buzuqet e Greqisë, ata këndojnë bukur. Ata kërcejnë bukur dhe thyen pjata bukur, sepse janë arvanitas, janë qiflisi puna jonë. Ndoshta ka historia ka bërë vetëm, për këtë arsye, ne nuk e konceptojmë Greqinë armike. Pse po thu për Dejonën? Nuk thash unë, ju më pyetët për Dejonën. Mua më kanë pyetur shumë vëllezër nga Kosova. Unë jam live natë për natë, pothuajse te kanali Kreshnik Osmani në YouTube. Më ndjekin shumë nga Kosova dhe natë për natë mua më bëjnë një pyetje. Unë thash çka kanë këta që më pyesin për Dejonën? Cilën pyetje? Për këtë prapë, të njëjtën pyetje që më bën ti. Çfarë mendimi keni për Dejona Mihalin, po si mund të kemi një mendim për të? Unë fakt nuk e njoh zonjën, e di që është afër me Greqinë, dhe i kam thënë miqve nga Kosova në momentin më të parë që do të atakoj zotin Kurti, pyetja e parë do të jetë, kush është zonja Dejona Mihali? Çka bën në partinë tënde? Po pra, unë do ta pyes dhe zoti Kurti... Dikush thotë se unë nuk guxoj me paragjyku ose me akuzu. Absolutisht. Por kështu prej shkrimeve, me sa e kam lexuar, dikush thotë që është kinse drejtoreshe... E kujt? E marrëdhënia. Po dhe? Aty mbranda diçka vetët. Nuk e njoh. I farlloj shiku e vogël aty brenda partisë. Nuk e njoh, ju mund ta njihni, unë ju a thash, unë nuk jam humorist, unë flas vetëm... Prej shkrimeve kom posë unë se një. Bukur, as unë nuk e njoh zonjën, e kam dëgjuar, më bëjnë vëllezërit nga Kosova natë për natë njëjtën pyetje. Se tash janë pushtet mund me na bëu akuzë. Jo, unë i kam thënë, sapo ta takoj për herë të parë, zotin Kurti do ta pyes për zonjën, do të ju kthej përgjigje, cili është përshtypja e tij, sepse unë nuk e njoh zonjën. Para se me kalu te kryeministri i Romës, e akuzum shumë, 2 fjalë për lëvizjen Atdheu. Parti e djathtë konservatore, anti-establishment, e cila qëndron në statusin stand-by kundër klasës së vjetër politike, të themeluar nga Ramiz Alia në 1991, me partitë PSPD dhe gjithë derivatet e tyre që erdhën nga Partia e Punës së Shqipërisë, të themeluar... Pra ti po thuaj krejt Ramiz Alia i ka themeluar? Unë mendoj që establishmenti politik në Tiranë prej 1991 i ka ardhur data e skadencës, ka nevojë për lëvizje dhe parti të reja politike, të cilat i japin fund sundimit 80 vjeçar të kësaj klase politike, të themeluar 1941 nga Dushan Mugosha dhe Popovici. Partia Komuniste e Shqipërisë u transferua në Parti të Punës së Shqipërisë, u transferua në Parti Socialiste dhe në Parti Demokratike dhe në 4-5 parti të tjera, drejtuara nga Skënder Gjenushi, Sabri Godo, Ndjes Past dhe disa të tjerë. Unë mendoj që ata kanë bërë disa gjëra të mira për Shqipërinë, nuk mund t'ja mohojmë gjitha, por i kanë bërë Shqipërisë më shumë dëme se sa të mira. Ndaj ka ardhur fundi i tyre dhe me riformatimin e botës shqiptarët duhet të riformatojnë dhe klasën e tyre politike. Jemi të djathtë, jemi konservatorë, jemi pro-kombit, Atdheut, nuk jemi ksenofob, nuk jemi nacionalist të cilët urrejnë të tjerët, jemi nacionalist të cilët duan vendin e vetë, nuk urrejnë të tjerët, nuk jemi ksenofob, jemi kundër agendave woke, jemi kundër agendave të majtës liberale për shpërfytyrimin e indit dhe të themeleve, fondamenteve të familjes, kombit, zotit, shteti vogël, kapitalizmi, puna, djersa, meritokracia, ekonomia e tregut, respekti për punën, për djersën dhe kundër fjalës falas. Kjo është programi i... Ky është në pika të përgjithshme. Pra, ne jemi në tërsinë e madhe, ne jemi fjala që ne urrejmë shumë është fjala falas është fjala më shumtuar në botë. Falas.
Fjala falas është më shumë. Fjala më shumë. E bukur kjo, shumë e mirë. Po. E djathta në një botë kapitaliste fjala falas s'ka kuptim. Ne mendojmë që është demagogji kjo pjesa komuniste, gjithë do jetojnë bashkë, gjithë do jetojnë të lumtur, gjithë do të kanë një lloj, gjithë do të jetojnë një lloj. S'ka më socializëm. Jo, kur vendi më i fortë bëhet ka kapitalizëm, ne jemi për kapitalizmin humanist, meritokraci, djers, punë dhe kujdes për ata që janë të pafuqishëm, që i ka lënë Zoti të pafuqishëm, për arsyet që i di ai, jo për ata që s'duan të punojnë dhe janë dembel. Po thu Zoti ti je besimtar i fuqishëm, a? Ku ka konservator që nuk beson Zot? I cilës fe? Unë i përkas fatmirësisht fesë islame. Edhe po që po moshe Ramazan, përzoj. Si pjesa më e madhe shqiptare. Si gjithë dynjoja. Si gjithë dynjoja. E keni deklaratë fuqishme për kryeministrin Rama ku thunë dyshon mbi prejardhjen e tij. E kom pa unë, e kom djeg. Thunë vetëm 15% është. Nuk kam bërë asnjë deklaratë të tillë. Jo, a? Duhet ta rishikoni sepse unë e di shumë mirë çfarë kam thënë. Nuk më intereson fare origjina e Edi Ramës. Ai ka një origjinë të caktuar, unë kam dyshime dhe kam folur për Nëse s'ka bëj ju keni thonë që dikon 15% nga nona nga. Jo, është tjetër kush që ka. Tjetër kush, jo, nuk merrem unë me këto historitë. Unë Kreshniku nuk merret një me prejardhjen, me origjinën, me gjenetikët, me pellazgo ilirët dhe me këto historitë që kanë për arsye, kanë për qëllim të ndërtojnë kauza nacionaliste fiktive, false për të eksituar masat. Unë jam kundër këtyre. Po kam folur për lojën që bën Rama me identitetin e tij religjioz, që është një pelivan i madh, i cili shkon në Izrael dhe i thotë Mossadit izraelit po më dridhen gjuhët përpara jush zoti kryeministër dhe në qoftë se nuk ju ka njoftuar Mossadi, ja ku po ju them ju se gjuhët e mia janë duke u dredhur. Unë jam katolik, kam qenë ortodoks, bashkëshortën e kam muslimane sunite dhe djalin tim po deshet bëheni dhe hebre dhe çifut. Është një pelivan i madh, i cili shkon tek papa, i thot jam i krishter, del tek gazetarja e Vision Plusit Pranvera Xhapa, thot unë jam lideri i muslimanëve, del këndon dhe shkruan në Facebook thënie profetike të Muhamedit. Thënie profetike për të Muhamedit, shkon tek Erdogani, i thot unë jam vllai jot Arkadash, shkon tek Netanyahu, i ngul thikën Arkadashit të Stambollit dhe bën atë të ulëras. Ky është një pelivanllëk i cili ne tentojmë her pas here ta çmontojmë për t'i treguar shqiptarët se shpesh ai tenton të bëhet qesharak. Shikues të nderuar, na u dash me ndërprej emisionin se na ka ardhur edhe një musafir tjetër special, pak me vonesë, po është shumë special sepse rrallë herë sheni nëpër studio televizive është kryetari i Bashkisë Hebreje të Kosovës, doktor i nderuar. Emri i komunitetit është Bet Izrael Kosova. Bet Izrael Kosova. Faleminderit shumë doktor. Respekt e faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit për ftesë, faleminderit. Kreshnik, po rikthehemi tek doktori se e kam mik të vjetër. Doktor, kem të diskutuar për gjeopolitikën edhe për marrëdhëniet, domethënë që po ndodhin botë në rreth shtete. Edhe Kreshniku i thani diçka shumë më rëndësishme, më tha shteti shqiptar, Kosova dhe Shqipëria do të me urrështu ka Washingtoni. Çka mendoni ju? Po kjo keq që tash që po ndodh, që na ka ardhur në mesdhe, po s'është larg mesdheu prej Ballkanit dhe përgjithsisht këtë botës, se bota është shumë e vogël. Zotni Kreshniku ka me vend. Unë jam kryetari i komunitetit shumë të vogël të Prishtinës, Bet Izrael Kosova, ashtu quhet. Bet Izrael është shtëpia e brejve të Prishtinës, ose është fakt një emërtimi i këtij komuniteti është emri i sinagogës së Prishtinës. Që ne po mundohemi ta bëjmë sërish. Bet Izrael Kosova. Bet Izrael Kosova, shtëpia e Izraelitëve të Kosovës. Sonde është mira. Po më mirë që një musliman edhe një hebrej për përkroj Washingtonin. Në këtë aspekt kam përvojë, sa për këtë raporteve hebraiku-shqiptare, amerikano-shqiptare e tjere, kështu që gjitha që e ka thonë Kreshniku e në vend. Pse? Ta është i tregoj disa gjëra të cilat i di njerëzia, po ndoshta edhe nuk i din. Për shembull, një kohë gjatë okupimit kam punu në maternitetin Nona Terezë, ku e ku majta anestezionin. Pastaj kam qenë edhe pjesëmarrës në luftë si mjek anesteziolog në përsolla të cilat i kemi pas në atë kohë në zona të ndryshme. Dhe ju tregoj se për zonë Nona Terezë nuk ishte mujtë me ekzistu,
sikur nuk e kishën përkrahjen e Elliot Engel. Elliot Engel, një kongresmen amerikan ebrej, i cili na ka përkrahur shumë. Pastaj, erdhi koha kur ebrejt e Amerikës na ndihmuan shumë dhe gjithë këtë pavarësi që kemi të falenderu ebrejve të Amerikës dhe Amerikës. Kështu që na duhet të jemi falënderues në këtë aspekt, por edhe të vazhdojmë lidhjet jetike mes neve dhe Izraelit, sepse shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore kanë ndihmuar shumë ebrejt. Në populli i vetëm i cili në hapësinat e trojave shqiptare nuk është zvoglu numri i ebrejve, po është rrit numri i ebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Ana i din këtë mirën, po besoj që i pu shumë. Ebrejt janë një popull shumë falënderues. Kemi diçka lidhje të veçanta mes kosovarëve, shqiptarëve, ebrejve. Kështu që unë po mundona me gjetë atë lidhjen pse ekziston. Është një thonjë interesante në fakt që duhet të jetë jetike, një mik duhet mbahet për gjithmonë. Është një thonjë interesante, doktor, që e kam pyet një ebrej, thotë, çka mendon kur të jesh në Europë dhe çka mendon kur të jesh në Shqipëri? Thotë, kur të jam në Europë mendoj se cili ma ka vrarë gjyshin mua, ndërsa kur të jam në Shqipëri, thotë, mendoj se te cili është fshehtë gjyshi im. Domthon kjo është shumë në diçka. Ju tregoj epizod me diçka ndodhit që ka ndodhur gjatë bombardimeve dhe eksodit të shqiptarëve nga Kosova, ku ebrejt e Amerikës i kanë thirrë pasardhësit e familjes që ju kanë ndihmuar, i kanë gjetë ku janë e kush janë me ju ndihmuar dhe janë interesuar për kushtet e tyre dhe përgjithsisht për ekzistencën e tyre. Kështu që kjo që ka qenë duhet me vazhdu dhe mendoj që popullata e Kosovës duhet të ashtu është religionet Kosovë janë shteti Kosovës është shtetë laik sa i përket religioneve, duhet patjetër të përkrahim, të marrim raportet normale dhe të vazhdojmë sepse kjo është armonia jonë. Bota ka mrinë një stat shumë të rrezikshëm tash. Kjo nuk është shpejt tash. Kjo është që po zgjat me vite për arsye të grumbullimit të xheve dhe pasurimit të uranit në Iran, dhe ndaj kësaj është luftuar të madhe që mos ndodhë ajo sepse udhëheqësit religjioz, theokratët e Iranit janë deklaruar me kohë se na do ta shfarosim shtetin ebraik. Kjo është e papranueshme. Pas holokaustit, nuk mundet me ndodhë kjo ebrejve, e mend që po ju them unë. Ebrejt janë betuar se nuk lejojnë këto gjëra më. E pse ka ndodhur shpesh se e ka thonë edhe kryeministri Benjamin Netanyahu, i cili është mik i shqiptarëve. Pse ka shumë gjëra që domethënë thujnë për hebrejt? E ka thonë edhe ai në një intervistë, jo këta hojnë fëmijë, jo këta bojnë kështu, jo këta i besojnë drejtit. Ka qenë një sektor i shërbimit të inteligjencës kohës Rusisë cariste, i cili gjatë kohës Rusisë cariste janë përndjek ebrejt shumë dhe kanë bërë një protokoll të Sionit, tash të quhet protokolli i Sionit, ku s'ka lënë zezë pa shkruar për popullatën ebrejë. Më pastaj u vërtetu se gjithçka është e rrejshme, gjithë këto propaganda etj. Mirë, po shumë interesant se ato ende vazhdojnë, botohen, shkruan edhe për hapen. Domethënë ekziston një propagandë shumë e keqe e antisemite e njerëzve të cilët përhapin lajme të këqija për ebrejt. Thojnë doktor që edhe tentojnë edhe dëshirojnë me bën edhe tempullin e Solomonit, edhe Izraelin e madh, po kjo si pengon shqiptarën, nuk e besoj që i pengon. Asgjë si pengon shqiptarëve që është lidhje me ebrej. Nuk di ku janë ato pengesa. Ana konvenon neve si shtet shqiptar në Izraelin e madh. Gjithçka që është ebraike, është vetëm e mirëpritur, duhet me qenë e mirëpritur nga ana e shqiptarëve. Tash nuk po kemi këtë pjesën religjioze që janë me propaganda ndryshme, njësoj sikur te protokollet e Sionit. Propaganda ndryshme të këqija për popullatën ebreje. A ka dallim doktor më fal hebrej me jahudi apo janë njëjtë? Termi ebrej është term i etnisë. Jahudizmi është term religjoz më shumë të 12 fiseve ebreje. Nuk ka dallim. Juda, një popull. Kujt i besojnë ata, Talmudit apo Torës? Tora është libri kryesor ebraik religjoz, 5 libërshi,
Talmudi është kjo pjesa gojore, pjesë. Sikur hadithet që i kemë. Po, është pjesë. E Kabola? Po gjithë këto që po flasim, ata që futën prej temën temë, futën pak edhe në religion. Gjithë këto janë të abrahamike, prej Abrahamit ose Ibrahimit, e kanë muslimanët e këtej. Në më thonë mësimet janë abrahamike. Prej një monoteizëm, prej gjitha këto religione. Djemë xhallarësh janë me arabët. Kështu që tash me do përmirësime tjerë, me do ma vonë që kanë marrë, kanë korrigjuar një tres, ato janë problemet tjera. Krishtin, çfarë mendoni ju për këtë, domethënë që Atëherë, çështja e Izraelit, nëse do të flasim për konfliktin aktual, kemi një qasje, nëse do të flasim për rrafshin makro gjeopolitik, duhet kemi qasje. Fillimisht lufta nuk e do kërkush. Luftën as hebrejt nuk e don, as iranianët nuk e don. Me që jemi në kontekstin e luftës aktuale. Izraeli pas një diskutim ka të drejtën e tij të ekzistojë. Nuk do hymë në debatin historik sepse ne nuk na del emisioni për ta bërë këtë. Kemi një Izrael i cili vjen nga lashtësia për të prodhuar një entitet shtetëror me legitimitetin e lashtësisë. Në marrëdhëniet ndërkombëtare sot lashtësia e vetme nuk mjafton për të krijuar legitimitet gjeopolitik. Në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare, unë si një politikan shqiptar, unë besoj që në qoftë se populli i Izraelit dëshiron paqe në rajonin e lindjes së mesme, duhet patjetër të gjendet një zgjidhje për çështjen palestineze. Pra, respektim i konventave ndërkombëtare të marrëveshjeve të OKB-s, shtet palestinez, tërheqja e Izraelit në kufit e 1967, rezoluta e OKB-s, me Palestinë, me Jeruzalemin lindor, kryeqytet. Në qoftë se nuk do të gjejmë një rezolutë të tillë, nuk do të gjejmë një zgjidhje të tillë, dhe do të shkojmë ke politika e ekstremit të djathtë brenda Izraelit, unë mendoj që rajoni nuk do të gjejë paqe. Kjo e para. Sa i përket kontekstit shqiptar, unë jo thash përpara se të vinte doktori, Shqipëria nuk i lejohet të bëj gabime në këto momente gjeopolitike të rëndësishme, sepse kujt i rrëshket këmba tani, humbet kokën dhe humbet ekzistencën, dhe shumë shtete do të riformatohen. Do riformatohet lindja mesme, do riformatohet gjithçka tjetër. Ne shqiptarët kemi një lidhje me izraelitët, me popullin hebre. Hebrejt janë hebrejt e Talmudit dhe është hebrejt e sionizmit, të cilët kanë qasjen e tyre politike për rajonin dhe për botën. Ne si shqiptar na ka lidh me Izraelin apo me popullin hebre kodi i besës. Ne jemi popull i burnis, edhe pse ishim muslimane nona tona me shami, nuk pyetën kur çfarë është izraelit apo hebre, i mbrojtën dhe nuk ja dorëzon Hitlerit. Par nga ky kundërshtrim dhe par nga dualiteti ynë identitar, ne kemi disa kode. Ju më pyetët çfarë je me feja jote. Unë të përgjigja shkurt, thash jam musliman. Në fakt, kjo ishte për të përfitu kohë. Qenia njerëzore nuk është vetëm një identitet, është shumë identitare. Unë jam i lirë në origjinë, jam shqiptar në kombësi, jam musliman në religion, jam universalist në princip. Në kuptimin që tek unë bashkjetojnë shumë identitete, të cilat duhet të komandohen prej meje dhe të bashkjetojnë paqësisht. Këto identitete më lidhin genetikisht me rrafshin tim emocional, spiritual dhe formimin tim genetik, i cili formoi kodin e besës, që mbrojti hebrejt në luftën e dytë botërore, dhe është i njëjti kod bese që mban lidh emocionalisht popullin shqiptar me palestinezët apo me çështje të tjera të lidhura me rajonin e lindjes mesme. Në fakt, politikanët dhe liderët e shtetit nuk mendojnë fetarisht kur konfigurojnë interesat e tyre gjeopolitike, konfigurojnë gjeopolitikën dhe më pas aktivizojnë instiktin e tyre religjioz. Për shembull, në qoftë se ne do të bëjmë një debat të madh
kundër luftës, pro luftës, pa diskutim. Ne do të shkojmë tek konventat dhe marrëdhëniet ndërkombëtare. Marrëveshjet ndërkombëtare e kanë përcaktuar se kush është Izraeli pra. Nga këtu deri këtu. Me këto kufi, me këto data, rezolutat e OKB-s. Se çfarë thot Irani pas 1979-s e deri tani, kjo është temë për të diskutuar. Por ne si shqiptar, të cilët kemi të mbjellë tek genet tona kodin e besës, nuk mundemi të rezervojmë kod bese për hebrejt dhe të kemi kod pabesie me pjesën tjetër të botës. Sepse ne kemi genetikisht kodin tonë besës. Dhe unë mendoj që aksioni ynë i besës që ushtrua me hebrejt në luftën e dytë botërore, bashkarisht duhet ta ushtrojmë në këto kohëra të rrezikshme për të mbjellë paqe dhe jo për shtimë shumë sherrë. Për të mbjellë paqe dhe për të bashku popujt, për të afru popujt, jemi të vetëdijshëm se ne shqiptarët nuk do ta pyes kush. Por unë për shembull, si njeri i cili e njeh lindjen e mesme nga rrugica në rrugic, përveç se politikisht edhe fizikisht, për shembull, unë do doja që nëse doktori do të ishte lideri në vend të Netanyahus, unë do të shkoja në krenari në Tel Aviv, të veja një buqet lule si musliman, tek viktimat hebreje nga sulmi Hamasit, sikurse do të shkoja, nëse do të më lejonte doktori, nëse do të ishte doktori në vend të Benjamin Netanyahus, të më lejonte të shkoja të këndoja dhe i Fatiha për 80.000 banorët e Gazës që u vranë nga sulmet e Izraelit. Pra, unë do doja që t'jemi në këtë botë. Politika nuk na lën të shkojmë në deri këtu ndoshta. Sepse politika ka llogaritë të ndryshme nga shpirti, nga kodet e fesë dhe nga kodet e burrnisë. Por në rrafshin politik ne do të mendojmë politikisht dhe në rrafshin e kodit zakonor të besës do të mendojmë si shqiptar. Ky është këndvështrimi im për sa i përket aksioneve tona spirituale, mendore dhe politike si shqiptar, musliman, hebrej apo të krishter, t'i ofrojmë botës së madhe e cila pret dhe shikon nga ne. Doktor, po? Mirë po pojtoj me juve, mirë po këtu ekziston një detaj shumë i rëndësishëm. 7 tetori, holokausti dhe betimi se nuk do ndodhë më holokausti. Kodi i besës është ashtu si që të krishniku. Mirë po kodi i besës nuk pranon gjëra të këqija. Nuk pranon gjëra të këqija, sulmin e 7 tetorit në Hamasit, proksin e Iranit, ose s'po di çfarë organizate terroriste çdo kush që pranon të vdesin njerëz civil, dhe nuk pranohet. Është e vërtetë që kodi i besës është fut në barë dhe shqiptari ka obligim me mbrojtje. Me mbrojtje, edhe nëse ka qenë mbelom me to. Mandej gjatë kësaj periudhës, pavarësisht Kosovës, dhe gjithë këto politika që kanë ndodhur në Ballkan, sidomos Kosovës, eksodi i popullatës. Tash ne kemi edhe një deklaratë shumë interesante. Na kurs kemi pas për krahjen nga ana fatkeqësisht nga ana e palestinezëve ose politikës palestine. Përkundrazi, neve gjithmonë kosovarët i kanë trajtuar si popullate Serbisë e tjera. Tash 7 tetori është i pafalshëm, normal që një kryeminist ka obligim me mbrojt popullin e vet, sepse Konstituta e obligon me mbrojt popullin e vet. Po vërtet. 1300 humbën. A dini ju se gjatë 7 tetorit është vrarë gruaja 85 vjeçare bashkë me stërnipin e vet, gruaja e cila ka shpëtuar prej holokaustit. Po është vrarë nga Hamasi. Hamasi ka deportu 45 km dhe ka vrarë sa ka mujt popullat rreth, edhe ka kidnapuar vrarë tjera. Kjo është e pafalshme, kjo e keqe e Hamasit. Po do me ndezë një konflikt shumë të madh, jo vetëm në mes dhe, po kjo po shpresoj që nuk ndezet. Çka mendoni doktor për disa njerëz këtu në Kosovë, pa dosht me ofenduar se këtë kuptuar që ka edhe të tillë që e përkrojnë, domethënë Khamenein, e quajnë si lider. Po ideologjia e Khameneit përgjithsisht e Iranit është dogm, ata kanë bërë shumë. Ata nuk janë arab, ata janë popull tjetër, nuk kanë lidhje gjenetike me arabët shumë. Po nuk janë sikur na suni, janë shia. Ata në aspektin fetar shia. Po janë persë ata, nuk janë arabë. Po hyn muslimanizëm dhe
ka të tillë të cilët ju pëlqen diçka të tillë, pa ta numër i vogël, unë mendoj se nuk i di kush janë ata, po me gishta po shpresoj. Dhe rreziku më i madh është nëse bashkohen gjithë këta bashkë me këta të tjerë dhe përfaqësisht një problem të madh luftarak ekonomik, çrregullime në aspektin gjeopolitik, në aspektin e harmonisë, civilizimit e tjerë. Përndryshe, gjithë në këtë botë kanë obligim moral mi mbrojt vlerat e holokaustit edhe të luftojnë antisemitizmin. Kjo nuk ndodhi atje. Kështu që ndërsa shqiptarët janë betuar këtë punë, fatmirësisht. Edhe qeverit para kësaj aktuale, qeveria thotë që gjitha qeverit përpara, po edhe aktualja janë popullat të cilat lufton antisemitizmin, dhe kjo është mirë për Kosovën. Po edhe populli duhet të jetë më i qetë dhe më të kuptojë gjanat më mirë. Pasi se ne duhet të vazhdojmë raportet shumë të mira që kanë qenë dhe janë me një pyetje para se më ta shohni video. A jeni taku ju në herë personalisht me kryeministin Netanyahu? Ja, s'jam takuar me nuk ka pasur në Netanyahu është një kryeminist i shteti shumë të fortë. Nëse më lejon dhe nuk që të jemi të qartë për shqiptarët. Me dashamirësi do të pyesja doktorin që pëse më lejohet, doktor ju, si njerëz, si human, unë kam patur një bised, bashkëvizitim studio me ambasadoren izraelite në Tiranë, në Top Channel, dhe ishte koha kur po ndodhte bombardimi në Gaza, i thash për te gjitha kësaj, për cova ngushëllimet zonjës, për të vdekurit viktimat, unë kam qenë e njoh mirë lindjen e mesme dhe e njoh mirë edhe zhurmën e bombardimeve izraelite. E di që do të thotë F-35 si për kokës. E me gjitha të i përcolla ngushëllimet e zonës ambasadore dhe i thash, a ndjeni ju diçka për fëmijët e vegjël që vdesin në Gaza? Tha, unë fatkeqësisht nuk ndjej asgjë. Unë dija ju, profesor, si njëri që bakt një gene shqiptare. Sepse hebrejt janë Ukrainës, janë Rus, janë të ardhur, janë Polak. Pasi ndodhi eksodi parë biblik, u larguan, pastaj u rikthyen. Ju si shqiptar, profesor, jeni hebre, unë jam musliman, na bashkon Shqipnia, na bashkon kodi i vesës. A shihni zgjidhjen tek rrafshimi i shtetit palestinez, apo ju besoni tek konventat ndërkombëtare për zgjidhjen me dy shtete? Sepse kjo ju bën ose të rreshtuar tek agenda Benjamin Netanyahu, Smotrich, Ben-Gvir, ose tek qasja e Izraelit, shtetit të Izraelit, i cili është antari OKB-s, apo ju besoni që ne po hymë në një botë tjetër të re, në një rend të ri botror, ku duhet krijojmë Izraelin talmudik, Izraelin që vjon nga Eufrati deri në Nil. Unë do doja ta di këndvështrimin tuaj që ne t'jemi qartë për shqiptarët. Po ju them vetëm me dimin tim personal, sepse kjo s'ka lidhje me shtetin, pjesën oficiale të shtetit Izraelit. As ju përfaqësoni në shtetin Izraelit. Unë të di që t'jemi qartë për shqiptarët. Juve do t'ju tregoj disa gjëra, disa imësira që janë shumë të rëndësishme për neve. E para, në Izrael ekziston një sistem shumë i zhvilluar i drejtësisë, jurisdiksionit. Në ushtrinë izraelite nuk ndodh që me bo një sulm e mos me paralajmëru atë ndërtesë, dëgjoni na do ta sulmojmë me kohë gjysore përpara, gjithë ikni se na kemi dhëna sepse aty po ndodhen kaq terroristë. Jep kohë. Te ne në Kosovë kjo nuk ka ndodhur kurrë. Unë jam humanist, unë jam popull dhe mund. Ne na dhem për gjithkën, një jetë e humbur, mbi gjitha jam mjek, neve na dhimet një jetë e humbur e gjithë. Kujdo të qoftë. Edhe kujdo të qoftë. Po. Edhe një fëmijë kundërshtari se kështu që këto gjëra njerëzia nuk i dinë. Pastaj në luftë nuk ka bashkëpunëtar. Ju tregoj disa gjëra. Sikur të prit që Amerika, Kombet e Bashkuara nuk i sulmoi ka Serbinë. Asgjë po Amerika ka marrë qëndrimin e NATO paktit edhe ka kryer punë më shpejt. Kjo do të shkojë ke madje me vjet. Tash ju tregoj se shteti i Izraelit është ciklet madh me që 40-50 vjet vetëm për Iranit. Edhe kurse si krijojnë një marrëveshje të mirë me ta që le ta ndalojnë
atë zhvillim bombës atomike, ata kanë bërë gati 60%, të më thonë janë ofër, kanë qenë ofër. Për pak ditë mund të bëhet 90%. Dhe shumë shpejt, që mërije 60%, shumë shpejt mërije bomba. Këto tjera në Meksie, këto janë ka 1%, 2% aty s'ka. Dhe ajo është një pjesë me thelbit të ekzistencës së çështjes palestineze, sepse ajo po e prodhon gjakun. Tash ju tregojeni. A kupton? Ajo po e prodhon gjakun. Tash ju tregoj edhe pse. Edhe sikur kjo të vazhdoj, nuk do të jetë problem vetëm i devastimit edhe veç po ndodh. Me këto bomba e këto veç territori, ju jeni ekspert i gjeopolitikës, aty po ndodhen helmime të mëdha me rrezatim me gjithçka, se aty sigurisht ka edhe bomba me mbushje nukleare etj. Kështu që ato jesin me qinda mija vjet, po. Do të ujë, do të atmosferën, do të Evropa, gjithçka kjo shpërndohet. Dhe sa i përket kësaj çështje që po thoni ju për palestinezë. Palestinezët kanë bërë gabime të mëdha. Shumë i qartë. Jeni doktor, jeni një hebre talmudik, tash ju tregoj diçka. Apo jeni një hebre i cili beson te konventat ndërkombëtare. Këtë po e them. Tash ju tregoj diçka. Sigur ndodh që diçka ngjashme këtu te ne. Më thuaj. Ku ka pas grupe ekstreme që kanë qenë të interesuar me marr pjesë në luftën tonë çrimtarët ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe të pranojshëm ata, na ishim shpallë terroristë, na nuk kishim sot lirinë. E vërtet. Ata në lutë, aman mosni me Hamas, është shumë terrorist. Ju e dini ma mirë se unë ndoshta, se gati ka qenë marrëveshja mes Palestinës dhe Izraelit dhe e vranë atë udhëheqësin palestinez, po të Izraelit e vranë, dhe u prish marrëveshja marrëveshja e gatshme për shtetin Isak Rabini edhe ky i PLO-s. Pastaj si proksi e Iranit, edhe Hamasi, edhe Hezbollah, dhe gjitha këto, e keqja krejt botës, nuk është vetëm e keqja Izraelit. Ose mendoni ju që ajo punë, ju një ekspert për gjeopolitik. Izraeli nuk e ka atë mundësi të thellësisë territorit. Izraeli është një shtet i ngushtë. Ne jemi shteti i vogël që nuk ndikojmë dot kërkundër. Nuk mundi kërkundër. Ne po bëjmë debat. Patjetër. Çfarë duhet të bëjë një popull? Ne jemi popull që flasim për miqtan. Na po flasim për miqtan. Po territorin çfarë duhet më bërë? Na jemi të fol për miqtan, na jemi të fol për Izraelin, i cili na ka ndihmuar në Ata ndjekmi në deklaratë. Edhe i kemi ndihmuar. Ja kam patjetër në deklaratë regjia. Regjia nëse ka mundësi, kjo deklaratë është bën në vitin 1999. שום דבר איננו משתווה, אולי איננו יכול גם להשתוות, לשואת עמנו. אבל כיהודים איננו יכולים לעמוד מנגד מול המראות בקוסובו של אלפי פליטים שגורשו מבתיהם, של פנים מפוחדות הניבטות מקרונות הרכבות, של ילדים שאיבדו את הוריהם. כיהודים המראה הזה מצמרר אותנו יותר מכל עם אחר. וכיהודים יש לנו אחריות מיוחדת לזכור, להבין ולפעול. Faleminderit regjia. Do me thonë, s'mund ta pyes doktorin, duhet të ishte Netanyahu t'ja bënim një pyetje. Cilën? Sepse doktori nuk e përfaqëson Izraelin, tha. Po të ishte Netanyahu këtu për shembull, do t'i bëja një pyetje. Ata që keni pritur atje në Izrael, apo bëhet fjalë për se këto kuptovon. Jo, kjo video është që në vitin 1999 Benjamin Netanyahu ka folur për masakrat që po bën ndaj fëmijëve të Kosovës, që i ka qenë shumë keq sepse ka thonë që janë i njëjti popull, që neve dikur na kanë mbështetur. Po ju tregoj një detaj. Dhe unë do ta pyesja Netanyahun, nëse do të ishte, më fal doktor. Po sikur të kishte prej atyre dashamirës të Hamasit, a do t'i vlerësonte njësoj zoti Netanyahu apo jo? Jo një të bëni pyetje shumë të... Jo, në qoftë... Jo korrekte. Tash ju tregoj. Jo, në qoftë se do të kishte aty. Ju tregoj një detaj të njerëz të cilët janë me pikpamje të tjera. Pra. Holokausti është të ebrejt konsiderohet specifik vetëm për ebrej. Këto vujtje tona në Kosovë, ai i krahason me holokaustin. Ai merr afër zemrës sikur me të qenë holokausti. Kur ka pasi përkraje ka shmadhe Kosova dhe A që vina të një pikë tjetër, e lam këto vinë. Jo, unë rastisht e pyeta profesor doktorin dhe nuk mora përgjigje. A jeni për shtet palestinez sipas konventave ndërkombëtare apo jo? Kaq e thjeshtë.
nuk jam për një shtet palestinez i cili nuk e përkrah dhe se ka përkrah kur Kosovën. Dhe ju mendoni që kështu do të vi paqe? Nuk e përkrahim kur një shtet do të ketë paqe, sepse do të vinë forca demokratike në atë region atij. Mos u mërzitni. Sigurisht do të vinë dikush sepse edhe atje populata është në siklet prej Hamasit, palestinez, po edhe në Iran, gjithë ajo populat, edhe Mahmud Abbas i Hamasit, edhe gjithë ajo populat e Iranit, pro-demokratike, në siklet prej dogmes. Po se ajo ka posë protestat vazhdueshme para se mendohet lufta. Gjysa publik ka qenë kundra etonot. Po edhe Mahmud Abbas i Hamasit është. Apo dojmë me ndihmu diçka. Yasser Arafati është i Hamasit. Yasser Arafati nuk ka qenë i Hamasit. Mahmud Abbasi nuk është i Hamasit. Yasser Arafati ka qenë i organizatës palestineze. Po dhe pastaj ishte terrorist, pastaj i dhanë çmim Nobel për paqe, ta Perëndimi. Pra Perëndimi ka lëviz me konjunktura gjeopolitike. Ju jeni për nevojat gjeopolitike. Po më dëshkon se po përni përshtypje shumë të mirë, po më dëshkon pjesa tjetër ku jeni shumë të përkak. Hamasin që krejt bota e ka shpallë si terroriste. Nuk di pse po doni me identifiku një qasje humanistin ndaj diçkafit të Hamasit i cila është terroriste. E tash nuk duhet me ashtu, duhet me thonë pomdhimet. Me thonë që pomdhimet pse Hamasi po i shkakton këto gjëra. Jo pikërisht unë po ju them diçka që ka dhe njerëz që nuk janë Hamas, po ju them. Pra, Yasser Arafati nuk ishte Hamas. Ama ata s'janë kërkuar. Unë jam kundër, ata s'janë kërkuar, ata nuk janë udhëheqë, ata nuk janë ty. Ka dhe njerëz që janë anëtarë të Knesetit, plot arab. Ka dhe palestinez, ka dhe njerëz që janë parlamentin Izraelit, midis janë drejt 25 asa janë menuar se kujtohen. Janë të cilët diskutojnë për kërkesat e tyre politike e tyre gjithë, ata që në kërkon këtë. Jo, unë po ju them që nuk janë të gjithë liderët palestinez, nuk janë të gjithë Hamas. Po mira, po flasim për të keqen e pjesës arabo. Po Hamasi ka lindë mas vitit 80. Çështja ka nis problemat, tika ka lindë në 1948, kur ndodhi Nakba e Madhe. Ka lindë me premtimin me deklaratën e Belforit. Ka lindur me spastrimet masive. Unë besoj, doktor, ju mund të keni këndvështrim të ndryshe, unë besoj që nuk ka paqë në lindjen e mesme, me aq njohje sa kam unë, ndoshta unë e kam gabim, nuk ka për të pas kurrë atje paqë. Nëse nuk ka një zgjidhje me dy shtete. Tashmë është bërë pamundësia e zgjidhjes me dy shtete. Kryeministri aktual me djathtën ekstreme thotë nuk ka më shtet palestinez. Unë mendoj që kjo nuk sjell paqë, ky është mendim. Politika amerikane dhe politika izraelite ju kanë treguar cilat janë kushtet për paqë. Po për amerikanët po thonë që duhet kushtet për paqë, duhet patjetër të ketë paqë. Po nuk mund të kemi paqë kur ai thotë komë të fshi prej tokës prej tokës Izraelit. Po ka mos edhe që na ju kena pritur. Ju e dini fort mirë se Hezbollah në Liban është më i fortë se shteti. Po, ka posë të deklaratë që na ju kena pritë e keni onë të këtune. E ta shuini në shpinë ju në bone ju e për njerë për ju vjeni raket për Hezbollahut edhe për ju prish gjitha të rati që keni kriju me për i 48 që të tjerë. Doktor, kemi nevoj për... Kështu që, unë juve për ju kuptoj që ju kemi nevoj për një qasë. Ne kemi njëta dëshira që të ketë një marrëveshje një diçka e për bashkë pa tjetër. Doktori është të përkram këtë drejtëm. Duhet me ndohë. Duhet me pos poqe. Jo, po thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli. Sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli nuk janë në të njëjtën linjë. Sepse Amerika do zbatimin e rezolutave, do zgjidhje me dy shtete. Edhe Partia Demokratike, edhe një pjesë e madhe e magës së Trumpit. Zgjidhje me dy shtete, kufit e 67-ës. Na po flasë për politikën oficiale, na po flasë për problemet tash në Amerikë mes demokratëve dhe republikanëve. Dhe kush do të vjen kongres tash do të stohet ajo. A çeni pyetje tjetër? Çeni pyetje tjetër? Nuk e ka Shqipërisë e Kosovë. Fala, ka mos i jap një pyetje tjetër, se është shumë e rëndësishme. Po filloj për doktor, të shpytje shumë më e rëndësishme se sa kjo gjë. Është përfliqje domethënë Epsteini, ato që dolën mund me qenë agentë Izraelit dhe kështu, çka mendoni ju? Nuk di për këtë botë nuk di asgjë. Epsteinës e tjera. Kjo është një diçka që po ndodh, edhe unë nuk e marr as çka mendoni ju për këtë? Nuk mirë me këto gjëra, një shtet serioz si nuk mirret me këto gjëra, as nuk favorizon këto gjëra. Nuk këto janë gjëra, këto janë ju krishtin çka mendoni? Konspirativ që nuk duam me marr as. Na po flasë për diçka çka po ndodh tash, nuk duam marr me gjëra të cilat. Ju krishtin çka mendoni? Për Epsteinin. Epsteini është një nga mekanizmat e drejtuesve të botës për të mbajtur në kontroll elitat.
Elitat që drejtojnë botën. Elitat që drejtojnë. Jo vetëm Amerikanën, krejt botën. Në të gjithë botën, sepse e treguan mënyra se si Departamenti Amerikan i Drejtësisë i nxori dosjet, nxori 3000 dosje, janë më shumë për tyre. Një pjesë e madhe e elitave kishin qenë vizitorë të ishullit, një pjesë u kompleksuan nga dalja dhe përmendja e emrave të tyre të këto dosje, një pjesë tjetër e mohoi, një pjesë tjetër nuk i ka dalë emri akoma, sepse amerikanët kanë qenë selektiv për dosjet. Në dosjet e ashme, mund me qenë edhe shqiptar, politikat shqiptar? Nuk besoj që ka njëri interes të implikuar shqiptarët, sepse shqiptarët nuk ndryshojnë ekuilibra gjeopolitik. Shqiptarët nuk prodhojnë gjeopolitik. Na kemi ardhur me fol për diçka që po i ka kanoset krejt botës. I tash më mirë me dukuni, cila tek çdo nuk e di. Fenomen. Është fenomen që nuk e di, por është Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Na jem rrezik prej pasurimit të uranit, prej njerëzve s'ka kuptim të thonë çmendur, prej dogmave ndryshme atje, të cilët kanë thonë hapta se na jem gjendje me rafshu, edhe kemi rafshu, po nuk e rafshon veç një shtet, pa i ka me rafshu krejt mesdhën, ka me rezatu krejt mesdhën, krejt Evropit botën. E tash na për çat punë jep të thonë që cilizimi është në krizë. Kush po lufton atje se po thonë që nuk po lufton Irani, po lufton. Hapta si Izraeli po lufton një shtet i cili ka kërkuar me rrafshu me Jo, diçka tjetër po do më thonë doktor. Patëm këtu në studio që thanë atje nuk po lufton Izraeli me SBA-n kundër Iranit, po lufton Kina, Rusia kundër SBA-s edhe Izraelit. Kundër gjeopolitika ato kombinime tjera. Ajo është kombinim gjeopolitik. Gjeopolitika ato nuk... Ajo që po thotë doktori është çështja e programit për thamor të Iranit. Por e gjithë bota e di që Izraeli ka armë bërthamore. Edhe Izraeli ka. Dhe çështja nuk është që Izraeli e ka problemin vetëm me ajetullahët. Këtu duhet ta kuptojmë në si është situata, doktor. Sepse ish kryeministri i Izraelit doli para 2 ditësh dhe tha, këta janë të gjitha ajatullah. Pra, tha për Turqinë e ka radhën pas Iranit. Është ish kryeministër, nuk është spekulim. Pra, ne duhet kuptojmë, Izraeli a ka dëshirë të bashkëjetojë, ka plan për të mbrojtur popullin e Izraelit, apo do t'i lërë hebrejt e shkret në duart e djastës ekstreme brenda Izraelit dhe të çojë drejt thertores. Sepse unë e them këtë, se mua më dhimbsen izraelitët e pafajshëm që nuk kuptojnë atë që ju i quani kombinacione gjeopolitike. Dakord? Ish kryeministri izraelit, jo unë, ai para 2 ditësh, doli dhe tha, Turqia është Irani i 2, Pakistani është Irani i 3, Pakistani ka armë bërthamore. Tashmë, Izraeli do të shkojë në konfrontim me të gjithë oqeanin që e rrethon dhe do të bëj Izraelin telmodik, unë besoj, doktor, që kjo nuk sjell paqe për popullin e Izraelit. Nëse ju besoni të kundërtën, ju lutem argumentoni. Atëherë ju po foli tash për ish kryeministrin, ish udhëheqësit e tjerë që kanë sigurisht ndonjë interes tjetër politik e tjerë. Jo e thot ne po flasim për politikën aktuale dhe gjendën aktuale çfarë është në rajon atje. Na duhet mirë me çet punë, mos e mor. Çka po thot një ish antar i parlamentit Kosovës? Jo çeni pyetje tjetër për apetitet e veta me kinaz. Çka nëse po tenton Izraeli më bëj Izraeli i madh? A na pengon kjo neve shqiptarë? A na bën mirë? Ne nuk na prish as i punë, por ne po flas, ne kemi një problem, Gjo. Me thonë se na thojmë shqiptar, neve s'pëna një për Stërkan Krishnek, neve përna një për Kosovën e Shqipërinë. Shiko, unë dal, më fal. Veçulla. Nëse të vëpreva. E kam dal natë për natë dhe kam thënë televizor. Ju lutem, mos më kërkoni mua të bëj moral. Unë jam politikan, drejtues i një partie politike, dhe unë jam për të mbrojtur interesat e Shqipërisë. Unë nuk kam dalë për të bërë moral dhe për të rregulluar dot botën, sepse unë nuk kam fuqi. Unë s'kam fuqi as ta mbroj Izraelin, as kam fuqi ta mbroj Iranin, as Palestinën. Mu më intereso Kosova, Shqipëria. Por, e thash në shpjegimin pak më poshtë, kodi i Unibesës, që na shtyu me mbrojt hebrejt, na thërret që kur të bëjmë bisedë humane, ne të na dhemi zemra edhe për palestinist, edhe për hebrejt. Sepse është kodi i besës që buron ke genet tona, ne nuk shlirohemi do të përjetit. Kjo është e para. Sa i përket realiteteve gjeopolitike,
Unë e dua Izraelin në krah të shqiptarëve në ekuacionin e ri gjeopolitik. Izraeli po punon edhe me Serbinë fort. Izraeli po bashkëpunon edhe me Serbinë fort. George Soros i ka qenë nga njerëzit, është nga hebrejt më të famshëm në Amerikë dhe ka qenë një nga njerëzit shumë pranë Slobodan Miloševićit. Unë e dua Izraelin në krahun e shqiptarëve. Doktori mund t'japi kontributet e tij ta sjellë Izraelin në krahun e shqiptarëve. Sepse ka një binom gjeopolitik që do të krijohet në Ballkan, binomi i rivalitetit serbo-shqiptar për dominancën e Ballkanit. Në rrafshin gjeopolitik, në bazë të investimit që kemi bërë ne me shpirtin ton tek mbrojtja e hebrejve, e dua Izraelin në krah të shqiptarëve. Por është vendimi Tel Avivit nëse do të luftoj për të çuar gravitetin gjeopolitik tek Vučići apo tek shqiptarët. Unë bëj thirrje doktorit me që flas shqip me të, me që kemi të njëjtin kod dhe bes, që të investoj miqsinë e shqiptarëve dhe të hebrejve. Unë s'kam qenë në Tel Aviv. S'ka si problem, do kisha shku me qeft të madh. Nëse atje ka politikan që e kuptojnë këtë qasje që po i them unë, ne duhet ta investojmë miqsinë që kemi me Izraelin. Izraeli ka interesat e veta gjeopolitike. Sigurisht do ketë marrëveshje edhe me Serbinë, këtë punë bën Turqia, këtë punë bën gjithë bota. Unë e dua Izraelin dhe amerikanët në krah të shqiptarëve. A kemi mundësi të investojmë apo do t'u thonë serbët atyre që këta janë të Hamasit, këta të shqiptarët, sepse falen xhami. Kjo është shumë e rëndësishme. Tash na prekin tel. Çtu te dash doktori, çtu ka dish me dol. Dhe mua më intereson se ky është debati i vërtet, ne nuk do bëjmë. Na çesoj po i frikumi. A mundet me përsëritë edhe unë isha me vëmendje tjetër punë. Tha kështu, unë dua në Izrael, edhe dua nga doktori. Dua Izrael dhe SBA. Po, Izrael SBA tha dua në krah të shqiptarëve. Edhe dua tha doktori me lobu që Izraeli të jetë krah shqiptarë, tha se na shta mund më konë krah të Serbisë, Serbia mi thonë këta janë me Hamas, nuk janë me neve. Për neve. Këto ko drejt. Sepse po thotë Serbia që UÇK-ja janë Hamas, janë terroristë. Në fakt nuk është e tillë. E tash ju tregoj diçka interesante. E para na smujmë me transferu besën tonë, kodën e besët që kemi, hapësinat tona, me që tash në Izraelin, Palestinën, vende tjera. Na kodin e ruajmë për shpitonën. Dhe çdo shqiptar dhe familje ka kodin e besës. Kodi kthehet me kod? Kodi është me kod. Ja, kodi kthehet me kod. Patis. Ti po thuat, më fal doktor. Kodi kthehet me kod. Izraelit, domethënë, na ju kena dhënë besën se ata na kanë dhënë besën. Më fal. Ja, ata na kanë dhënë besën. Ata na kanë dhënë besën para që t'ia qartësoj doktorit dhe t'ia lehtësoj përgjigjen atij. Ne kur i mbrojtëm hebrejt, ishte akt human, jo akt politik, apo jo? Mbrojtja jon për hebrejt ishte akt human. Po, nuk e ndëgjojnë e thënë çka tha. Ndërsa marrëdhënia atje e ndëgjove çka tha. Po. Ja ta përfundoj. Ta përfundoj dhe akt human. Akti, kontributi i shqiptarëve, aksionet e shpirtit shqiptar në mbrojtjen e hebrejve, për cilët ne jemi shumë krenar, dhe do ta bëjmë sërish. Nëse përsëritet kur mos u përsërisë historia, ne do ta bëjmë se ne ashtu jemi gatuar me kod bese. Unë kam qenë me izraelit brenda në makinë në Tiranë, ishe histori biznesi me njëri tjetrin, ai se dite fare që isha unë se dija fare që ishte ai. Tha unë jam për Izraelit, unë jam për Shqipëria, ne, edhe më tha mu, unë ndjehem pak shu, tha se më kanë thënë, tha që Shqipëri ka ekstremist, ka njerëz pro Hamas. I thash, ti sa t'jesh me Kreshnik Osmani deri nesër, apo nesër kur ti hyj për aeroplanin, do vdes unë para se të vdesësh ti. Jenë besën time. Dhe ai i kanë rrjedh syt lot. Shumë mirë. Sepse tha, nuk e imagjinoja këtë. Tani unë çfarë po them? Akti ynë ndaj hebrejve ishte kod bese. Ishte kod human. Izraeli kur qëndroi me shqiptarët dhe me Kosovën, e njohu Kosovën në 22, në 2021 në shkurt. Po ndër shtetet e para na ka njoftë Izraeli. Ishte në 2021 na ka njoftë Izraeli. Zyrtarisht. Po. Mirë, edhe aty ka pas arsye pse bash. Po pikërisht ka arsye pra. Ka arsye. Dhe çfarë bëri? Bëri njohje të kushtëzuar. Do ju jap njohjen, do të çoni ambasadën në Jeruzalem. Pra, Izraeli po lun aritmetik gjeopolitike. Unë mendoj që ky aksion i madh i besës që po keq përdoret në Tel Aviv, nga njerëz që nga politikan
se nuk du ta kthej debatin politik. Mua nuk më pëlqen. Një bisedë spontane jam të e bona. Ne jemi duke e bërë spontane, por unë me që jam politikan ndoshta më shkon gjuha atje ku dhem dhëmballa. Mua nuk më pëlqen. Jo, e kuptueshme për mua nuk. Mua nuk më pëlqen, doktor, që Netanyahu e priti Edi Ramën dhe ja dedikoi Edi Ramës lavdin dhe madhështinë e popullit shqiptar. Edi Rama nuk është përfaqësuesi i shpirtit të popullit shqiptar. Ai kishte një akord politik i cili lidhet me nevojën e Ramës për të shku ke Trumpi, janë gjëra politike. Ata shkojnë prapë teoritë ndryshme konspirative. Nuk ka konspiracion, këtu ky është i qartë. Edi Rama shkoi atje me zë dhe me figurë. Tash prapë i politik. Netanyahu i tha, zotëria tha përfaqëson shpirtin shqiptar. Shpirtin shqiptar e përfaqëson popullin shqiptar, jo një politikan i Shqipërisë. Gjithsesi nuk i hym kësaj historie. A kthehemi tek doktori për pyetje po. Tek pyetja që tha më herët. Tha unë uroj që doktori me lobu për Izraeli edhe SBA me qenë pro Kosovës, e mos me u lidh me Serbinë. Jo, nuk ne mësojmë ne dot, s'jam unë aq njeri, s'jam asoj niveli. Se mësojmë dot në Izraelin që të me lobu, jo mësoj. Janë në çdo aspekt tash. Kemi lobu dhe lobojmë për raporte shumë të mira ebreu shqiptare, Kosovë, edhe Shqipni me Izraelin. Edhe besoj e din. Edhe dyanshme, edhe besoj Izraeli e din që na nuk jena me Amosin. Ebrejve, qëndrimi, kjo është mendimi im prapë, qëndrimi ebrejik karshi shqiptarëve si popull, si humanitet, si tjera shumë korrekt. Edhe shumë falenderus. Edhe nuk i harrojnë këto gjëra. Yad Vashem janë me emrat familjeve, bile, tash të bëjë disa ullumtimit, familjeve tjera, që nuk janë të regjistruar, po kanë ndihmu, dhe ato do të Yad Vashem do të regjistrohen. A me do të thonë që na tash këtë kodin tonë besës, e kemi në shpitonën, e kemi në shtetonën, këtu. Na rrujmë për veti dhe i ndihmoj gjithkuj. Po na nuk mujmë tash këtë kod besës me fut në politik në mes në krizë. A mendon që shteti izraelit është qatë naiv sa që merron prej e sërve duke qujt për shembull duke qujt që kanë terrorizim, ta bëj pyetje se s'po mlenë me pas pyetje. Duke qujt për shembull, a mendoni që shteti izraelit është qatë naiv sa që merron prej e provokimeve serbe duke qujtur që kanë si organizatë terroriste, nuk e besoj unë. Kur shteti ebraik nuk e ka quajt ushtrinë çlirimtare të Kosovës si organizatë terroriste. Absolutisht. Kur? Edhe mashtrimi me njerë, Eri për zemë në ka ndihmu shumë me miliona donacione të ebrejve para të gatshme i ka pru prej Amerikës i ka ndihmu me njerë mashtrimit krejt Kosovës. Ka ndërtu xhami për zonë. Ju nuk e dini, po dikun te Uniku, anë i dikun, së më kujtojtë cili fshat. Kush ka ndërtuar? Ndërtuar nga fondacioni ebraik amerikan. Ka ndërtuar xhami në Shqipëri. Kosovë. Po, është rrezuar xhamia, janë rrezuar shumë këtu. Janë shumë zgjuar nëse kanë bërë. Edhe jo janë zgjuar, po janë. Keni aleat. Jo, po nuk sepse është ashtu. Doktrina slave hebrejt i ka kështu, i ka me kryq zi. Shqiptarët i keni miq, ju kanë rujt. Gjatë ju ndoshta e dini, gjatë kohës holokaustit, kohën e digjve në Serbi, shteti Mbretënia Serbe, koha e Mbretënisë Serbe dhe shteti Serb, i asaj koha e ka shpall gjithë territorin e vet si Juden fraj. Jemi shliru prej ebrejve, kemi hjek krejt ebrejve. Edhe këtë punë e dihet, edhe kjo dihet. Kështu që, ndërsa këto raporte tjera, jo ekonomike, jo diplomatike, jo interes, aty është tjetër punë. Por është një çështje e veçantë e popullit ebraik dhe shqiptar. Para se me kalu këtë pyetje, posaçëm, kjo është mendimi imi. Edhe në politikë gjithçka. Mirë po këto gjëra nuk bëhen tash mirë aty panë në për dialog. S'po lenë më pas pyetje, jeni nxej. Jo, edhe një pyetje të fundit. Po, doktor, edhe një pyetje të fundit. Pyetje për ty, në mendimi yt është, nuk është kjo, domethënë që çka mendoni, domethënë kush prej liderëve politik në Kosovë ka pas marrëdhënie të mirë me shtetin izraelit? Ish presidenti Thaçi, Albin Kurti apo kush? Cili? Po shiqo, këtë nisje të mirë të raporteve shumë të mira, tash për Kosovë po flas. Për Kosovën ato politik, sipas meje. Çfarë na djegni? I kanë nis Thaçi. Dhe Thaçi ka qenë njëri i dëgjueshëm. Futbolli ka pas edhe këshilltarë dhe gjitha, kështu që raportin kanë gjithmonë të mira. Ka pas edhe edukime, edhe delegacione që ka shkuar, kanë ardhur e tjera. Thaçi gjithmonë ka qenë i haptë. Edhe ai është qasi qëndrimi komplet me stafin e tij, Thaçi me gjithë të tjerë.
politika e Kosovës ka mujtë më me ndru, sepse kjo është qëndrim i shtetit Kosovës. Pik. Nuk e di tash çfarë ka qëndrimin, pra po vazhdon një jetë qëndrim, është pro izraelit në Kosovë. Po jeni të taku me kryeministin Kurti. Çfarë qëndrimi ka? Nuk kemi hina në këso muhabetesh me është ndëgjueshëm se duhet me qenë akceptueshëm këtë aspekt. Është ndëgjueshëm se ish presidenti Thaçi? Që unë e kam mendu, unë e kam prit ma shumë prej kam mendu që nuk është shumë i limitum, është ma i gjonë e tjera, po kërë mendim imi personal. Politika është një interes, është gjithë shka që unë nuk e kuptoj, kështu që unë pak në aspektin humanistik që i këto gjona dhe më i me gabu. Por, Thaçi Pezon ka qenë shumë i konstruktiv këtë aspekt. Shumë racional, konstruktiv dhe shumë punë, shumë dyrjon që e në të kohë. Krishtik, pse mendoni që marrëdhëniet e Rama edhe Kurti nuk janë ashtë mira, dhe a mendoni që Rama o bombull sherri për me u prish Albin Kurti me Vjosa Osmani? Ka hap një debat shumë të madh. Në fakt, unë mendoj që Rama po tenton të krijoj një gravitet politik ballkanik të ndërtuar mbi binomin Rama-Vučić për të krijuar një ofertë për botën e re që do të lindë, nga Tel Avivi në Washington, nga Pekini në Moskë, veçanërisht në Bruxelles, që për të marrë vesh në Ballkan duhet merreni vesh me binomin Rama-Vučić. Unë mendoj që ata janë të dy në ikje, edhe Rama dhe Vučić, dhe duke patur parasysh që Rama po navigon fort, dhe kjo që arsyeja pse shkoi dhe në Tel Aviv, sepse Edi Rama e njeh gravitetin e Tel Avivit në Washington, shkoi për të blerë kohë gjeopolitike. Netanyahu e përcolli këtë, dhe kjo ishte arsyeja pse presidenti Trump e priti tek bordi i paqes, edhe pse ai kishte quajtur turpi i qytetërimit. Edi Rama, presidenti Donald Trump, tek CNN. Edi Rama po navigon për të blerë kohë gjeopolitike në mënyrë që të vrapoj në lojën ndërkombëtare, në tregun e madh të lojës kombeve, për të blerë kohë në mënyrë që të manovrojë dhe të blej një mundësi të dytë për ekzistencën e tij politike. Erdhi, e mori e rrëmbeu kauzën e Thaçit, Thaçin të cilin ai e kishte bindur të votojë gjykatën speciale, e rrëmbeu kartën e Thaçit sepse ai po beson fuqimisht që Donald Trump mund të ketë në planet e tij një rikthim të Hashim Thaçit për të krijuar balans me fuqinë dhe peshën e fortë Albin Kurtit në Tiranë, dhe u ngjit tek barka e Thaçit, jo për të shpëtuar Thaçin, por për të shpëtuar veten nëpërmjet Thaçit. Ndaj, Edi Rama, duke patur parasysh ofertën që bëri në Frankfurt Allgemeine Zeitung, ke gazeta e madhe gjermane, shkrim i përbashkët me Aleksandr Vučićin, solli ofertën që ne në Ballkan pranojmë një antarësi të nivelit të dytë në Bashkimin Evropian, me kushtin që të pranoni leadershipin e Ballkanit mes binomit Thaçi-Rama. Kush është lojtari i tretë që e prish ekuilibrin apo është plank prishësi? Është Albin Kurti, i padëgjueshmi i Kosovës. Dakord? Edi Rama ndërtoi skemën dhe mendoi që një aleancë e tij me Thaçin, me Ali Ahmetin dhe me Vjosa Osmanin mund shkaktojë një trinom i cili e rrethon Albin Kurtin dhe e rikthen Ramën në pikën kulmore të gravitetit gjeopolitik në Ballkan për të marrë ofertën nga bota e re, nga Washingtoni dhe nga Brukseli, si lojtarët më dobishëm, dhe kjo nuk realizohej pa e godit Kurtin me një lojtar simpatik si Vjosa Osmani, e cila për mendimin tim ka bërë një gabim gjykuar që ra pre e kësaj loje. Kur prej tek takimi me Gjuriqin? Unë nuk mendoj që kjo fillon dhe lidhet me takimet caktuara. Unë mendoj që tash mundësin me folë gjërat që nuk janë fahime, nuk do ta mbaroj vetëm një fjali? False. Vjosa u tregua e pavëmendshme, sepse Vjosa nuk e njeh natyrën dinake të Edi Ramës, do ta përdor dhe do ta hedh. Edi. Sepse Edi nuk ka miq. Dhe Vjosa, në qoftë se kishte nevojë të rivalizonte Albinin këtu në Kosovë, mund ta bënte betejën dhe është krejtësisht legjitime. Unë jam kundër që Albini të marrë gjitha institucionet.
të marrë edhe presidencën, edhe gjykatën kushtetuese, edhe parlamentin, edhe qeverinë dhe të gjitha. Sepse kjo ndërton diktatorët e ri. Megjithatë, mendoj që Edi Rama e kishte nevojë për një lojtar të fortë në Prishtinë, në kohën kur tha që është në Hag, për të krijuar ofertën e re për leadershipin e botës së re, që duhet vini të merreni vesh me mua për të kontrolluar Kosovën, Ballkanin, që do ta drejtojmë unë dhe Vučići në binom. Po, doktor, se jemi në fund. Është më të troje, tash në foto politikës, është kjo komrejone, po tash pasi... S'ka problem. Do t'i kushtrimi vjerët me politikë, atëherë... Kreshniku, falë. Do t'i Kreshnik, këj falë. Politika është interes, është biznis, është gjithë shka. Dhe fatkeqësisht të troje të hapsina shqiptare gjithkun janë një farë edukimi në kujtesin tonë të keqe, protoplazmatike, të udhëheqës politike, gjithmonë ka një farë rrugë, gjithmonë kanë dëshirë të jenë autokrat, jenë vetëmi, të jenë kryesorët e tjere. Dhe kjo është të gjitha partitë. Ndoshta kjo edhe ka rëzu, thaqin. Sepse do një njeri me i pasë në dorë gjitha, edhe gjykatën, edhe ministrit, edhe gjithë shka një. Kjo nuk shkon kështu. Dhe njeri për gjithmonë duhet të përshtatemi kërkesave demokratike dhe rregullave të një civilizimi. Tash, është e njëjta situatë prapë endet me Edi Ramën, edhe këtu ato s'po hinë politikë, sepse nuk është punë e jamja. Edi Rama është një njeri i cili disponon me një dinakrit madhe politike. Politikës i duhet një njeri dinak. Dinak më i madh është Vučići, tash që unë i shok i ti ose kundërshtar i ti, po të repizam të mi tregoj të që kam dëgju. Vučići ka thonë me një moment shumë kohëve të mos menon, ai që unë si kuptoj dredhit e Ramës. Më thonë, ata po menojnë që unë s'pi kuptoj, po unë e vish për amaroj qefin. Po edhe Edi Rama i din të gjana. Kështu që, po luet një politike madhe në dinakrin mes tyne, dhe ajo që është me keqe, është ajo që unë me një moment i pa ta thonë Albinit në një pranim, takim, shkurt që kemi pas, që është mirë kër ka marrë herë në dytë mandatin, është mirë që me opozit me bashkëpunu. Me bashkëpunu sepse ka me pas vendime shumë të mëdha, ku është shumë ma mirë me opozitën bashkë me zgjedhë këto probleme. Edhe mos me metë qofë për të mirë se të keqe faj një udhëheqësi, po së bashkë me kry. Këto hapësina, udhëheqësit politik nuk po dojnë me bashkëpunë mes tyne dhe kjo mandej çmimin po e paguajnë popullat. E vërtet. Kreshnik, çka për fund? Faleminderit shumë që ishe. Ishte kënaqësi. Faleminderit që më dhe edhe mundësinë të komunikoj me doktorin. Faleminderit Kreshnik. Përndryshe për gjithë ju, më fal Kreshnik, për gjithë ju që doni me ndjek intervistat e Kreshnik Osmanit, e keni shumë lehtë, e gjeni tek kanali i tij në YouTube. Kjo është i hapur për gjithë, është edhe në Facebook nëse s'gaboj Kreshnik Osmani. Po besoj regjia e qetë edhe poshtë kanalin e Kreshnikut, gjithë ju që nuk e keni bërë subscribe, shkoni ndjekni se vërtet ka intervista interesante edhe deklarata bombastike. Unë jam shikues i rregullt i tij për vetë. Faleminderit, respekte. Edhe unë jam shumë i lumtur që jam sot në Kosovë. Falenderoj që më dhe mundësinë të nifem me doktorin. Shkëmbym pak bisedë, unë besoj që është shumë për të folë. Urojmë paqë, mirësi, të ndalen lumet e gjakut në të gjithë botën. Lutemi tek Zoti secili me mënyrën tonë që të ketë sa më pak psikopetër në drejtim të botës, sepse të çmendurit e lidhur me korporatat, me biznesin e armatimeve dhe të luftës, janë ata që po derdhin gjak. Lutemi dhe shpresojmë që të gjithë bashkë me aksionet tona shpirtërore të sjellim Zotin sa më pranë tokës dhe të ketë sa më shumë paqë, dhe shpresojmë që të tilla biseda, të tilla emisione, të tilla trajtesa pa komplekse janë të vetme, të cilat na çojnë tek e vërteta relative toksore. E vërteta absolute është vetëm dorë të Zotit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Doktor? Gjithashtu isha falenderuar për këtë bisedë përbashkët që na keni mundësu ju, zoti Çadri, në emisionin e juaj. Dhe unë pata fatin me ndëgju shumë gjëra interesante, me mësu diçka të mirë nga ona bashkë biseduesit.
Menoj që e kuptoj shqetësimin dhe kjo situata shumë e keqe aktualisht, po shpresoj që nuk zhënohet, që gjitha mundësit ekzistojnë, të kriza në për fatkeqësisht po fregona se po, dhe miqtë e vjetër duhet mirujt, duhet punojmë njëri me tjetrin, duhet të ndihmojmë njëri tjetrin, se kjo botë kështu e ka. E vërtet. Faleminderit shumë. Kështu që edhe na fatmirësisht në Kosovë ekziston një harmoni mes religioneve dhe një qëndrim korrekt ndaj shtetit izraelit. Absolutisht. Dhe kjo duhet të vazhdoj, qoftë aspektin oficial nga ana e shtetit, po edhe të popullatës. Faleminderit shumë. Krishnik, ishte kënaqësi. Faleminderit Krishnik shumë. Respekte, ndërimi, faleminderit shumë. Doktor, faleminderit shumë. Faleminderit shikuesve, natën e mirë, kaq edhe për sonte, shihemi javë tjera sigurisht.